Dhe mi Algrameno, do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë këtë herë nga newsroom-i redaksisë sonë me kolegun Sokol Dema, pasi tashmë Report Televizion dhe kolegu Dema ka zbardhur dhe dëshminë e plot për sa i përket të pastrueses Rozeta Dobi. Çfarë të reash kemi nga kjo dosje, Sokol? Po Nertil, përshëndetje, në fakt tashmë duket se po sqarohet të gjithë situata pra që është krijuar, që prej dy ditësh në lidhje me atë supervjedhje që konsiderohet e pastrueses dhe të birit të saj në banesën e Alda Klosit dhe njëkohësisht edhe të banesave të tjera për të cilat patjetër që do të ketë një hetim nga ana e strukturave të prokurorisë të Tiranës për të kuptuar në lidhje me gjithçka çfarë ka ndodhur. Ne kemi arritur që të zbardhim bashkë me kolegen Kedi Banushi dosjen e plot, pra kërkesën e prokurorisë, e cila është dorëzuar në gjykat, çfarë kërkohet edhe çfarë ishte kërkuar më herët masa arrest në burg, gjë që është lënë edhe në fuqi nga ana e gjykatës ditën e sotme. Në dosje ka të përpiluar në mënyrë të saktë të gjitha dëshmitë të cilat janë marrë në lidhje me hetimin e çështjes që prej datës 15 kur ngjarja ka ndodhur, më njëherë pas denoncimit pra të Alda Klosit për humbjen e bijuterive të saj dhe sasive të konsiderueshme të parave, ndërsa mes rrjeshtave pa diskutim që lexohet edhe dëshmia e vet Rozeta Dobit, e cila në një farë forme ka treguar se ka qenë autore pra e vjedhjes dhe në të lexohet se ka deklaruar gjithashtu se gjithçka e kishte kryer për shkak se kishte inate pra me Alda Klosin, por nuk përshkruan qëllimin kryesor se pse i kishte lindur pra inati në lidhje me gjithë vjedhjen masive që ajo ka bërë pra në bashkë me të birin e saj. Ndërkohë, nga ana tjetër çfarë duhet të theksuar është se pjesë e dosjes janë një numër i konsiderueshëm bijuterish pra të cilat janë përshkruar në mënyrë të detajuar dhe sasia e konsiderueshme e parave të cilat tashmë janë në duart të policisë dhe të prokurorisë dhe pritet të hetohen në mënyrë të përmbledhur, sidomos sasia e dytë pra e gjetur prej më shumë se 400.000 eurosh për të kuptuar nëse janë apo jo të Alda Klosit dhe pavarësisht për të dyshimeve se janë vjedhur në banesa të tjera, pasi pastruesja ka punuar në jo pak banesa pra në 13 vite të fundit ku ka qenë pra si sanitare. Ndërko, Sokol, përveç të rejave dhe të dhënave që na përcollët nga dosja, ju keni qenë sot edhe në lagjen ku banon Rozeta Dobi së bashku me djalin e saj. Çfarë thonë banorët e lagjes? Po thoj se të gjithë ata të cilat kam komunikuar ditën e sotme janë krejtësisht të surprizuar me atë çfarë ka ndodhur. Nuk kanë patur po thoj se një asnjë dyshim në lidhje me vetë Rozeta Dobin të ketë qenë pra autore e një vjedhje të ngjashme, por patjetër që ka rënë në sy djali i saj, të paktën sipas administratorit të pallatit, të cilin kam mundur që ta intervistoj pra ditën e sotme, Qazim Çipi rrëfen se Javier Dobi filloi të binte në sy pra në muajin e fundit në lidhje me të gjitha makinat që ndronte më shpesh, por në përgjithësi duket se të gjithë janë të surprizuar. Mirë, ndjekim së bashku këtë intervistë që ju keni marrë vetëm pak momente më parë, Sokol. Po kështu keni patur ndonjëherë dyshimin se si sillej? Jo, nuk dyshoj. Nuk keni patur dyshim. Ju ka habitur si situatë? Ka habitur, jemi habitur për veprimin, sas nuk e shkoj me mend. Ne jemi bashkë, komshi jemi. Edhe tani që po dëgjojmë të veprime, se unë jam dhe administratori shkallës fakt, po jemi habitur me të veprime, se nuk, këtu nuk kuptoshin gjë, edhe për shpenzime, vetëm më kota e fundit e gjali, si kur kuptosh pak në ato makina. Në sa këtë tjetë që asë jemi, edhe nga vjene zorë, se... Sa ko kanë që jetoj në këtë banesë? Në këtë banesë, këtu, po të vajtë në 20 vjetë, se do këtu banesë, 20 vjetë kanë. Êshtë banesë atyre, kanë të blerë? E kanë blerë. Që i ditë dhe anë? E kanë blerë, banesë dhe kanë të blerë. Po qëfar ka punuar zotria? Jo, zonja. Zonja dhe zotria? Zotria ka ko që sot jam merë pension në policia, ndoshtë, ose ka punuar në parë në policia, si shtot. Ndërsa zonja, ne e dinim se punon dhe në qezë, në fakt, në punoj, nuk e dinim se qarë punë i plenë. Po, ka, dhe më dhe në sem dritën kemi patur në mardhenë, si kom shi, kemi shkuar, po ama në kote fundit, me mua ka qenë e distancuar, në fakt, nuk e dinim. Edhe nuk kemi ju selë, se qarë. Ju në fakt që... Shumit me habit me kjo që kemi, që po të gjojmë, po që kemi shumë në televizorit,
Se dhe neve nuk mund të hymë në punë të brendshme të familje. Juna tha që keni parë pak ndryshime nga djali me makina? Djali po, djali kishte do me thënë një profese, blite makinë, qiste makinë. Unë personalisht nuk them se mund të shikojmë unë se... Pra binte në sy? Shikoj një ndryshim tani. Se ne të gjithë ne kemi punuar, ne punojmë, bëjmë edhe tani sa do me thënë krijojmë kushtet për jetuar. Nuk mundet të kalosh në ato. Unë edhe në këtë moshë 70 vjeç për shembull dhe mundohem të mbaj dyqanin bashkë me gruan, mundohem të punoj edhe në një punë tjetër, roj apo çështje. Që të ushqemi. Se vështirësit, nuk e di cili televizor jeni juve, po vështirësit po duken këtu në këtë kushte. Vështirësit skandaloze. Unë administroj dhe shkallën, edhe kur personat japin atë vlerën e mirëmbajtjes e shkallës, e kemi me 100. Edhe këta, kur paguanin këtë shkallën, me zi ja merja muajnë tjetër për shumë kemi jetë. Dhe këtu, do më dhënë të jepin për shtypjen që s'kishin lekë. Para të po e them, për djali nuk kuptua, se unë punoj dhe këtë këtë parkimi këtu edhe kuptua me makinat, bu gjen këtu makinat. Sa kohë ka që djali fillon dhe kishte këto qështën e makinat? Një muaj. Një më shumë fare. Kam dhe dhe në dhe shumë. Këtë e kështë e vijin parë. Një muaj. Po ju pëthonin që ka një muaj që... Vërdet një muaj që kam parë me makina, ka blerë makina. Në të sildje si ishen? Jo, në sildje, mirë, në përgjësi mirë, nuk kemi këtu. Këtu brenda palatit nuk kemi kuptojnë. Po banorët e tjerë? Djali nuk ishte dorë, do dhe nishtë abishme që asë kjo është. Po dhe banorë tjerë, po të në këtu, nuk kemi dyshuar asë në gjithë. I ka habitur kanë pështu vendë gjithë? Po, pa tjetër. Habitur ishte, dhe përinë, nuk e di. Nuk mund të japë. Tani, kur dhe e pachin për vete, qa kanë nështu, këtu brenda palatit se ne jemi thashmë ne kemi si unë rrim katin e parë, katin e tretë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit. Pra ndoqëm këtë intervistë ekskluzive marrë nga kolegu ynë Sokol Dema me administratorin e palatit, ku jeton Rozeta Dobi së bashku me djalin e saj, bëhet fjalë për administratorin Qazim Çipi. Ndërko, Sokol, unë të falenderoj për këto informacione që na përcolle në këtë transmetim të drejt për drejt. Falenderoj, Nerdil. Mirë, ne do të shkojmë shkurtimisht në ndërprerje të shkurtër publicitare, pas pak me ne në studio mbrin deputeti Partisë Demokratike, zoti Luan Baçi. Qëndroni me ne.